Dy ciklistë nisen një kohësish kundrejt njëri tjetrit nga një largësi 70 km. I pari ecën me një shpejtësi mesatare 15 km në orë dhe i dyti me një shpejtësi mesatare 20 km në orë. Kërkohet të gjendet pas sa orësh do të ndodhen 35 km larg njëri tjetrit pas takimit. Këtu mund ta vendosni videon në pauzë për të provuar ta zgjidhni vetë këtë problem. Atëherë në vazhdim le të sqarojmë diçka më tepër në lidhje me kuptimin e kërkesës. Pra, ciklistët me shpejtësi të ndryshme udhëtojnë përballë njëri tjetrit në një moment të caktuar. Ata do të takohen në një vend gjatë rrugës së tyre. Dhe pas këtij takimi, ata vazhdojnë rrugën derisa në një moment të dytë do të jenë 35 km larg njëri tjetrit. Pra, nga nisja e tyre deri në këtë moment kalon një kohë dhe pikërisht kërkesa ton kërkon që të gjendet kjo kohë. Pra, pas sa orësh do të ndodhen 35 km larg njëri tjetrit pas takimit. Atëherë le t'i kthehemi pikës së nisjes. Pra problemi do të ndajmë në dy pjesë. Në fillim do llogaritim kohën që atyre do t'ju duhet deri në pikën e takimit dhe më tej kohën që do t'ju duhet mbasi janë takuar dhe deri sa janë 30 në një distancë 35 km larg nga njëri tjetri. Duke mbledhur këto dy kohë, do të gjejmë atë çfarë kërkohet nga problemi ynë. Fillimisht le të shënojmë me të një kohën deri tek pika e takimit. Është e qartë që kjo kohë është e njëjtë për të dy ciklistët. Ata mund të ecin me shpejtësi të ndryshme, mund të kenë bërë distanca të ndryshme, por koha është e njëjtë, sepse janë nisur të dy në të njëjtën kohë, takohen të dy në të njëjtën kohë, pra ky interval kohor nga nisja deri në pikë e takimit vlen si për njërin ashtu dhe për tjetrin. Ciklisti i parë ka një shpejtësi 15 km në orë dhe ka udhëtuar të një orë. Pra, në çdo orë ai bën 15 km. Kështu që duke shumëzuar 15-ën me të njëshin, do të marrim distancën që ka përshkuar ky ciklist deri në pikën e takimit. Ndërkohë, edhe ciklisti i dytë udhëton për një kohë prej të një orësh deri në pikën e takimit me një shpejtësi 20 km në orë. Pra, në çdo orë ai ka bërë 20 km. Dhe në këtë rast, duke shumëzuar 20-ën me të njëshin, do të marrim distancën që ciklisti i dytë ka përshkuar deri në pikën e takimit. Duke mbledhur këto dy distanca, ne kemi përfituar të gjithë gjatësinë e rrugës. Pra 15-1 plus 21 do të na jap 70. Kështu që kemi shtruar një ekuacion nga zgjidhja e të cilit mund të llogaritim të njën, pra kohën që duhet ciklistëve deri në pikën e takimit. Kështu që më tej shkruajmë 35 shumëzim të një baras me 70, që nga ku nxirim të njëshin që është e barabartë me 2 orë. Pra pas 2 orësh jemi në momentin kur ata janë takuar me njëri tjetrin. Ata vazhdojnë rrugën dhe për një kohë tjetër që e shënojmë me të dy, ata do të jenë distancuar 35 km larg nga njëri tjetri. Atë le të llogaritim tek këtë kohë të dy. Ciklisti i nisur nga e majta vazhdon rrugën me 15 km në orë për një kohë të dy dhe me që nëse në gjithë orë bën 15 km duke shumëzuar me të dy, marim 15 të dy që tregon eksaktësisht distancën që ai ka përshkuar nga pika e takimit deri në këtë pozicion që ne po studiojmë. Me të njëjtën logjikë vazhdojmë dhe për ciklistin që është nisur nga e djatha. Pra, ai ka një shpejtësi 20 km në orë, një kohë udhëtimi prej të dy, pra koha nga pika e takimit deri në distancë, deri në pozicionin që po studiojmë dhe shumëzimi 20-ës me të dyshin do na jap distancën që ky ciklist ka përshkuar nga pika e takimit deri në pozicionin që po studiojmë. Dhe mbledhja e këtyre dy distancave
Do të na tregoj këtë 35 km që janë shkëputur nga njëri tjetri. Pra, edhe në këtë rast arritëm që të krijojmë një ekuacion i cili zgjidhet në lidhje me të dyshin dhe konkretisht kemi 35 të 2 baras me 35, nga ku të dyshi baras me 1 orë. Pra, nga nisja e tyre deri në pikën e takimit kaluan 2 orë. Dhe nga pika e takimit derisa ata u shkëputën nga njëri tjetri me një distancë për 35 km, ka kaluar edhe 1 orë tjetër. Kështu që koha e përgjithshme e udhëtimit të tyre llogaritet duke mbledhur të njëshin me të dyshin, dhe konkretisht 2 orë dhe 1 orë. Pra, gjithsej kanë udhëtuar 3 orë. Pra, për përgjigjen e kërkesës tonë, do të thoshim se ata do të ndodhen 35 km larg njëri tjetrit pas takimit, mbas 3 orësh prej nisjes së udhëtimit të tyre.